Vjetra banor të lagjes Matiqan në Prishtin kanë dalë për të protestuar kundër i hapjes së deponisë së dhejut në këtë lagje. Pluhur i zhurma, aksidentet e dëmtimi rrugës nga kamionët janë disa nga arsye që ata kërkojnë mbylljen e kësaj deponie. Si pas banorve, kjo deponie e jashtëligjshme sërish të shrihapur me vendim të kryetarit të Prishtinës për Parim Rama. Derisa organizatori protestës tha se duhet të mbyllet urgjentisht. Ne jem kundër deponis, jem për mbylljen e deponis urgjentisht, kjo për arsye të shumta. Si pas regjepit në këtë deponi, po hidhen edhe mbeturinat të tjera, të cilat si pasi dëmtojnë shëndetin e tyre. E para, kamionet që kalojnë në këtë rrugë, në rrugën tonë, dëmtohet rruga është rrezik i përgjithshëm i banorve, ku ne si banor nuk mund të hapim dyrt dritalet për ajrosje të shtëpive tona, prej tymit, prej zhurmës edhe prej plorit të kamionve. Kanal 10 ka provuar të marrë një përgjigje edhe nga komuna e Prishtinës, por që gjatë ditës nuk janë deklaruar. Banorët e kësaj lagje thonë se një peticion e kanë dorëzuar me 26 tetor 2023 te nënkryetari i komunës, i cili sipas tyre u ka premtuar që brenda javës do të bëjnë zgjidhje, por deri më tani nuk ka pasur ndonjë lëvizje. Ata paralajmëruan se nëse nuk merret së shpejti një vendim, nga ana e komunës protestat e ardhshme do të jenë më të ardhshme.